Ju si ju duket në të vërtetë kjo marrëveshje? A jeni kënaqur? Unë mendoj që problemet zgjedhore në Shqipëri nuk kanë ardhur për shkaqe ligjore apo teknike, kanë ardhur për shkaqe të mirëfillta politike, mungesa e vullnetit politik në vend për të pasur zgjedhje lira të ndershme, manipulimi procesit zgjedhor nëpërmjet blerjes votave, manipulimi procesit zgjedhor nëpërmjet përdorimit të grupeve kriminale, intimidimit të votuesve ka qenë problemi thelbësor, i cili është përcaktuar si till edhe në raportin e SBO-dirit. Pra zgjidhja e problemit politik, pra mos ndërhyrja politike në procesin zgjedhor, do të bënte që zgjedhjet ishin lira të ndershme dhe qytetarët vendosin kush e qeverisë vendit. Padyshim që edhe elementet ligjore teknik kanë peshën dhe blerën e tyre. Dhe në këtë pikpamje mendoj që disa gjëra janë pozitive, fakti i një përpjekje për identifikim biometrik qofse do të ketë vullnet nga ana e mashtruan socialiste që gjithë deri tani nuk duket, do të bënte që në procesin e votimit të shmangeshin disa fenomene të cilat kanë qenë negative, siç është mbushja e kutive të votimit, votimi dy herë apo votimi familjar. Po ashtu edhe çështje të tjera që kanë bënë pasaj me administrimin e procesit, në qoftë se ka pretendime nga palët. Shikoj si një lëvizje mbrapa, do të thosha heqje dorë nga drejtimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për opozitën ka pas në kryer në marrëveshje 2017-s, njëri i cili ka treguar integritet si profesional edhe politik, siç ka qenë zoti Zguri. Dhe ka qenë një marrëveshje tranzitore për të ruajtur pozicionin e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Heqja dorë ose marrëveshja për të kapur një nivel zvendës komisioneri, që të merr me dy çështje të caktuara të identifikimit biometrik, mendoj që do të cënoj nga pikpamja e menaxhimit të procesit atë pjesë që ka interes opozita në vendimarrje që do të ketë KQZ-ja, pra krye komisioneri. Por e theksoj edhe njëherë, për sa kohë nuk ka vullnet politik, dhe unë besoj që nuk ka vullnet politik, Rama nuk i ka manipuluar zgjedhjet ose ka ndodhur pa dijenin e tij, por me ndjenit plot dhe me skem mirë të organizuar. Dhe kjo pa dyshim që krijon një problem shumë të madh. Prandaj mendoj që qeverisja kujdestare është domosdoshmëri për të krijuar mundësit për zjetë lira të ndershme, besim të qytetarët dhe instabilitet politik me njofit institucionet dhe funksionim të përbashkët pozit dhe opozit në bazë zjetëve në shërbim të interesat vëndit, sidomos të ndarësimit në bashkimin Europian. Për rasti Macedonisë është rasti më tipik, i cili është pranuar nga Komiteti Ndërkombëtar, si nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, dhe unë mendoj atë që u është dhënë Macedonasve, shqiptarët patjetër që duhet ta kenë të mundur që ta kenë. Nuk mund të ketë një nivel apo një standard më pak se Macedonia për Shqipërinë. Zotë Mediu, a përbën kjo marrëveshje reformën zgjedhore? Jo, unë mendoj që reforma zgjedhore është shumë e gjerë se ka, që pra tash është marrëdhënie politike dhe pastaj marrëdhënie ligjore. Dhe në këtë pikpamje mendoj që kjo marrëdhënie politike është elementi i parë bazë që bën të mundshme të implementohen të gjithë pastaj aspektet ligjore që bie dakord. Kemi bërë në reforma zgjedhore në mënyrë të vazhdueshme, por mos implementimi i tyre ka ardhur për shkak të mungesë vullneti politik. Këtë unë nuk po thie ngrej thjesht një pretendim tim. Po kjo ka qenë gjua e opozitës, e zotit Basha, e pjesëve tjera të opozitës, që Rama ka manipuluar procesin zgjedhor dhe nuk ka mungesë, nuk ka vullnet politik për zgjedhje lira të ndershme. Biles ne dolëm nga parlamenti me këtë pretendim që zgjedhjet ishin manipuluar dhe Rama ishte ilegjitim. Ne nuk hyjmë në zgjedhje lokale me pretendim që Rama manipulon zgjedhjet. Tashti ka filluar një teori e cila mua më duket jo funksionale, që shiko, Ramës i ka rënë autoriteti, ne do shkojmë me Ramën se mund ta kemi më të lehtë për të fituar. Një njeriu i cili ka manipuluar zgjedhjet dhe do të shkojë në proces zgjedhor për të fituar, duke pasur një autoritet më të cënuar, do përdor çdo gjë që ka në dorë nga manipulimi dhe elementë tjerë për të garantuar fitore në procesin zgjedhor nëpërmjet manipulimit. Dhe këtu opozita duhet ditë të bëjë mirë sapët e vetë. E sapi më i mirë që mund të bëjë opozita është garantimi një besimi të qytetarëve për zgjedhjet lira të ndershme nëpërmjet një qeverisje kujdestare. Dhe kjo ka qenë një kërkesë permanente e opozitës që nuk duhet të heqim dorë. Por që hoqë dorë. Unë uroj dhe shpresoj mos ketë hequr dorë. Besoj që është në tryezë dhe duhet patjetër të elaborohet fort. A duhet parë si negocion. Më shumë opozita në këtë tryezë, në këtë marrëveshje. Shiko, çështja e unë mendoj sa fitojnë qytetarë shqiptarë, jo sa fiton njëra palë apo tjetra palë, se do nuk mendoj që do të ne mund të bëjmë lojë ku do të bëjmë budallë një pjesën tjetër dhe po përfitojmë ne apo ta bëjmë neve. Në të mirë të qytetarëve shqiptarë. Në të mirë të qytetarëve shqiptarë është garantimi i procesit zgjedhor të lirë të ndershëm. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj që është domosdoshme të garantohet një vullnet politik për zgjedhje lira të ndershme. Dhe Maqedonia është shembulli tipik se si e garantoi këtë proces.
Dhe është vendi fqinj që ne duhet i referohemi. Mënyrën se si organizuan të gjithë lobingun ndërkombëtar, duke pas përfaqësues me zë dhe autoritet në arenë ndërkombëtare që arrin të bindin edhe Bruxelin, edhe Washingtonin, që zgjidhja më e mirë ishte një qeverisje kujdestare. Biles në terma afatgjatë, jo vetëm për një palë zgjedhje, dhe kjo duhet ndodhë edhe në Shqipëri. Dhe po ashtu për të garantuar pasaj element ligjor për mos pasur manipulim të procesit. Çdo gjë në një demokraci fillon tek vota qytetarëve. Në qoftë se cënohet vota qytetarëve, prishet besimi në raport me qytetarët, ajo është një demokraci e deformuar, e detyruar të shkojë drejt kundër interesave të qytetarëve dhe më tepër në lidhje korruptive dhe kriminale. Megjithatë, duket se opozita hoqi dorë pikërisht nga qeveria kujdestare 3 muaj para zgjedhjeve. Pse sipas jush? Se di kush nga opozita ka hequr dorë. Unë nuk di që të ketë një vendim të opozitës për të hequr dorë. Uroj dhe shpresoj që opozita. Nuk ka vendim, por duket sikur ka hequr dorë. Nuk po flitet dhe derisa s'po flitet, mbas edhe kjo është një gjë për ta nënkuptuar, por unë mendoj që opozita duhet të flasë hapur dhe me transparencë. Ne as nuk duhet ta mbajmë veten më të mençur se qytetarët që nuk kuptojnë, as nuk mund pranojmë gjëra të cilat nuk janë në favor të interesave qytetarëve. Dhe kur kemi folur qartë për qeverisje kujdestare, mendoj që kemi pas një bindje politike, siç po ndodh në Shqipëri. Qëse kemi ndryshuar bindjet tona politike në raport me atë që ka ndodhur e që mund të ndodhë në Shqipëri, kjo është pastaj për ta vlerësuar gjithë bashkë, ose të paktën të shpjegohet pse po merret ky qëndrim në raport me zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Nga ana tjetër, opozita që është në parlament kërkon ndryshime kushtetuese për reformën zgjedhore, sistem proporcional kombëtar me lista të hapura. Ju si ju duk? Unë do marr vetëm një frazë nga zoti Berisha, që tha liria i ka të gjitha, dhe në liri gjithë se cili mendon sipas asaj që i arsyeton të vlefshme. Si zërat brenda opozitës parlamentare apo opozita që nuk është në parlament kanë të drejtë të shtrojnë opsionet e tyre për zgjedhje të lira ndeshme, duke parë dhe interesat e tyre politike. Listat e hapura unë mendoj që duhet ishin një politik jashtëzakonisht këmbgulse e opozitës tonë. Për një arsye të thjeshtë, sepse e djata është konkurruese, bazohet mbi vlerat e individve, dhe sinergjia që krijohet nga konkurimi i gjithë individve në të gjitha subjektet politike opozitare do të krijonte një lëvizje të jashtëzakonshme politike dhe popullore kundër kësaj qeverisje që është kthyer në një regjim tërësisht anti jo politik dhe jo kushtetues. Dhe ishte mënyra e vetme për të ndërtuar një raport të drejtë me shoqërinë shqiptare, e cila nuk ndërvaret thjesht nga leadershipi politik, por nga të gjitha ato pjesë shoqërisë që duan të bëjnë ndryshimin. Dhe vetëm mënyrë për t'i përfshirë ishte padyshim listat e hapura. Mund të ketë edhe mënyra tjera që po diskutojnë Partia Demokratike, por unë shikoj si më efikase listat e hapura. Për të vazhduar më tej, pastaj mendoj që disa nga pretendimet e pjesës opozitës parlamentare janë sa absurde, naive, për mos të në qëllimshme. Për faktin sepse ideja e rritjes pragut zgjedhor cënon drejt për drejt secilin nga ata dhe jep interes, krijon interes politik dhe elektoral për Edi Ramën, edhe për më tepër heqja dorë nga ideja e koalicioneve parazgjedhore është po ashtu një truk elektoral i ngritur kohën parë nga Edi Rama, i cili përpiqet të realizojë qëllimet e veta edhe duke përdorur pjesë të ndalemi politikës. Ndalemi pak këtu, ndalemi tek koalicionet parazgjedhore. Ju si e shihni edhe këtë kërkesë të opozitës parlamentare që të mos ketë koalicione parazgjedhore? Unë e shoh si një absurditet që do thënë të pa menduar, të pa gjykuar pra nga do thënë ndoshta po pranoj deri në një lloj mase, një lloj inati në raport me atë pjesë të opozitës që nuk i ka pranuar ata si opozit, por besoj që më tepër është një lloj qëllimshme e Edi Ramës për të krijuar këtë lloj zhurme në jetën politike edhe në debatin për reformën zgjedhore. Pse jo, edhe mund ta kthejnë në realitet për të përjetësuar pushtetin e tij, po për të çmangur çdo lloj debati tjetër për një reformë zgjedhore të plot, duke garantuar vullnet politik për zgjedhje lira ndeshme nëpërmjet një qeverisje kujdestare. Edi Rama në lojën e vet negociatore, me gjithë gjykimin që un kam në për atë çka i bën keq për vendin, ka luajtur në interesin e vet. E ka ngritur stekën e pretendimeve të tij shumë lart për të arritur t'ia pak ose as pak. Pse nuk duhen ndaluar koalicionet me kushtetut? Unë besoj që nuk duhet ndaluar për një arsye të thjeshtë, sepse politika është marrëdhënie individësh, grupimesh, interesash politike, dhe për sa kohë grupime, individ dhe interesa politike puqen në të njëjtin qendrim, platformë apo program, së bashku në element të krijimit të një strategjie politike për të ndryshuar situatën në vend, apo dhe strategjie elektorale, është tërsisht jo normale që të pengohet, nuk di në një praktikë europiane që t'i pengohet. Vetëm sistemet të cilat janë, do dhënë dy partijake,
e kanë të shmangur vetvetiu këtë lloj marrëdhënie. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj që koalicionet janë të domosdoshme. Koalicionet çfarë shprehin në fund fundit? Që grupet caktuara politike që përfaqësojnë interese qytetarëve bashkohen për të përballur me një situatë papranueshme dhe për ndërtuar një alternativë e cila bëhet e pranueshme për qytetarët dhe i shërben interesave të vendit. Dhe kjo ka qenë historia politike e 30 viteve. Unë nuk e di nga ana dolën mendimtarët e mëdhenj dhe shkencëtar tani politik, do të thotë bën shkenca të reja politike që thonë nuk lejohen koalicionet parazgjedhore. Dhe interesi është drejt për drejt i Edi Ramës, edhe për një arsye tjetër, sepse mbi 7 vjet opozita ka qenë opozit koalicioni, nuk ka qenë opozit e ndarë një den e qasjes politike dhe qasjes elektorale. Dhe Edi Rama duke qenë përpall një përplasje ose një përballje të tillë me një grupim të gjerë politik që vjen ndeshme atë çka ka bërë ai deri tani, kërkon që ta copëzojë dhe të përfitojë nga ky lloj copëzimi për interesat vetë të pushtetit. Megjithatë, në rast se Partia Socialiste e miraton i miraton këto ndryshime kushtetuese me opozitën që ndodhet në parlament. Atëherë ju opozita jashtë çfarë do të bëni? Është mirë që opozita të shkojë në shtëpi, se s'ka më opozitë. A do të merrni pjesë në zgjedhje? Absolutisht që duhet të shkojnë në shtëpi. Është shumë herë më rëndë se sa pushteti lokal dhe shumë herë më rëndë se zgjedhjet 2017. Do të thotë cënimi drejt për drejt i vullnetit qytetarëve shqiptar për të ndryshuar situatën në vend. Unë nuk e pranoj asë të ide që thonë sot që shikoj me që një karën reputacioni Edi Ramës, ne kemi më të letë fitoren me Edi Ramën. Jo, absolutisht. Ndeshja me të keqen do një organizim maksimal, shoqëror, politik, por edhe nga pikpamje tjera për garantimin e vullnetit politik për zgjedhjet lira të ndershme. Në qoftë se ne do pranoj makinacione të tilla që nuk kanë të bëjnë as me demokracinë, as me kushtetutën, por kanë të bëjnë me pazare numrash, do të individëve të cilët nuk kanë princip dhe moral politik në atë çka bëjnë, atëherë do ne jemi përballë një situate ku më shumë sa autoritarizmi që mbizotëron sot në vend, të një regjimi tërësisht antikushtetues, rrëshkasim në një diktaturë të një njeriu i cili do mbajë dhe të drejtojë pushtet nëpërmjet manipulimit. Ky është manipulim. Zot hyri në zgjedhje sepse këtë kërkon. Atëherë fare thjesht, ky është manipulimi i hapur flagrant ligjor që Edi Rama mund të bëjë proces zgjedhor. Por që ta shmangim këtë mosvim të pyetja juaj se çfarë do të bëjmë, duhet që opozita të flasë fort sot. Dhe opozita duhet të flasë fort që nga Partia Demokratike e gjithë partitë tjera që kjo që bëhet është një skenar anti-shqiptar, anti-demokratik dhe anti-kushtetues. Dhe duhet të flasë fort rreth kësaj çështje. Në qoftë se nuk flet fort dhe pret se çdo të ndodhi se bën do ta bëj apo s'do ta bëj Edi Rama, kjo do të jetë pastaj me pasoja. Është e rëndësishme që ne të qëndrojmë fort me veten tonë, me qytetarët shqiptar dhe me faktorin ndërkombëtar rreth kësaj çështje. Edhe për një arsye tjetër, më falni ta shtoj, sepse Edi Rama ka marrë përsipër në marrëveshjen për reformën zgjedhore që ai do të kontrollojë parlamentin, siç e ka kontrolluar për çdo gjë tjetër. Edi Rama nuk mund gënjej kërkënd që thot ka disa zëra në parlament që nuk më binden, si nga partia e vet që për çudi kanë filluar dalin, apo edhe nga opozita parlamentare. Unë mund kuptoj deri te pika që opozita parlamentare kërkon që të ketë një sistem me listat hapura. Por nuk mund të arrij të perceptoj dhe të kuptoj që do të thënë të ketë një ide të tillë që të shkojë në absurd për sa i përket koalicioneve. Se kam dëgjuar dhe teoricien të cilët thonë, po u bën listat e hapura, nuk mund të ketë koalicione. Po ka mor koalicione. Si s'ka koalicione? Me listat hapura. Çdo subjekt listat e hapura i ka për demokracinë e vetë brendshme dhe konkurimin e vetë brendshëm. Por kjo nuk do të thotë që forcat politike nuk mund bashkohen në një koalicion politik. Në një koalicion me një platformë politike dhe një koalicion elektoral që i shërben maksimalizimit të votave dhe sidomos krijimit të një majorance me votat e qytetarëve shqiptar. Ne kemi sistem parlamentar, nuk kemi sistem prezidencial. Sistemi parlamentar në mënyrë të drejtë për drejtë për fajësinë e vetë qytetarët i ja japin deputetëve në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe për sa kohë kjo vot popullore është majorancë parlament, duhet patjetër që jetë majorancë edhe në qeverisje. Megjithatë, a mund ta bëj këtë gjë me opozitën parlamentare, Rama? Unë besoj që Rama mund të bëjë çdo gjë. Nuk kam pas në njërë dyshim, edhe nuk kam dyshim që mund të bëjë çdo gjë. Pra daj tim që opozita duhet të flasë sot fort. Qëfar duhet bëjë opozita jashtë parlamentare? Por po ja tim qëfar duhet bëjë. E para njërë ka bërë një lëvizje ligjore që ta t'juve reforma zgjedhore. Pyetja është ku është lëvizja politike. Unë jam dakord që lëvizja politike në raport me qytetarët shqiptar ka të bëjë shumë me gjendjen e tyre ekonomike. Por në raport me kundërshtarin ton politik janë standarde politike për zgjedhje lira të ndershme nga pikpamja e marrëveshjes dhe mirëkuptimit politik.
Ne nuk mund bëjmë garë me njerëz që nuk jetojnë në Shqipëri, bëjmë garë me Partinë Socialiste. Dhe në këtë pikpamje është shumë e rëndësishme që ne shikojmë dhe kush është marrëveshja politike. A do i përmbahet as i përmbahet Edi Rama kësaj marrëveshje politike? Nëse ka pikpyetje për marrëveshjen politike dhe Edi Rama kthehet shpreh hapur në Kuvendin e Shqipërisë, atëherë çfarë bën opozita që rritet pret se kur do t'i vëjë në fund Edi Rama qëndrimet veta? Unë mendoj që tani opozita duhet të jetë shumë proaktive në raport me ndërkombëtarët, në raport edhe me qytetarët shqiptar për të frenuar çdo lloj deformimi sistemi demokratik në vend. E nëse nuk arrin ta frenoj, atëherë çfarë do të bëni ju? Po mendoj që ka burra dhe gratë shumë të shquar në opozitë. Nuk do të merrni pjesë në zgjedhje. Nuk është çështje rendimi tim, por unë mendoj siç ka pasur burra dhe gratë më shumë që po bëjnë reforma zgjedhore, do ketë burra dhe gratë më shumë që do marrin vendimet e dura të opozitës. Mm-hmm. Për mua, nëse do të ndodhë kjo, dhe opozita s'ka alternativë tjetër, është më mirë të shkojnë në shtëpi. Ndërkohë, duket se zgjedhjet parlamentare do të jenë me kodin e ri vitin e ardhshëm, por nga ana tjetër fati i zgjedhjeve lokale, cili do të jetë? Mendoj që edhe kjo është një pyetje jashtëzakonisht e rëndësishme, duhet që patjetër zgjedhjet lokale të bëhen para zgjedhjeve parlamentare në gjykimin tim. Zgjedhjet lokale nuk kanë qenë zgjedhje të ndershme, kanë qenë zgjedhje të dënuara nga faktorët ndërkombëtarë, nga opinioni vendas, sepse kanë votuar vetëm 5% e qytetarëve shqiptar. Kemi një pushtet lokal njësoj si në kohën e monizmit dhe është e domosdoshme që edhe në interes të procesit zgjedhor, se kanë bënë shumë me administrimin, e edhe me vendimarrjen politike, të kemi zgjedhje lokale. Nëse opozita duhet të ketë një vendim të shpejtë, është që të kërkojë zgjedhje lokale në muajin tetor. Bërja zgjedhje lokale sa më shpejt është një interes demokracisë shqiptare. A ka ndonjë plan opozita për të patur zgjedhje apo do të pritet 2023? Është një propozim i shtruar. Ka një qëndrim të një pjesë të opozitës që thonë do bëjnë bashkë zgjedhje lokale zgjedhje parlamentare. Mm-hmm. Këtu problemi nuk është çfarë duam, problemi është çfarë negociojmë dhe çfarë kërkojmë. Edhe po them që ose ne do të arrijmë që të kemi zgjedhje lokale në muajin tetor, të paktën do të shikojmë edhe në standard zgjedhor do shkojmë para se shkojmë zgjedhje parlamentare. Mm-hmm. Dhe kjo është e rëndësishme si një lloj testi paraprak për zgjedhje parlamentare. Por për më tepër, për të garantuar një qeverisje lokale me njerëz dhe për njerëz. Nëse ne do shkojmë zgjedhje lokale, zgjedhje parlamentare në mënyrë të përbashkët, po them deformimi i gjykimit dhe i marrëdhënieve të njerëzve në pushtetin lokal do të jetë i jashtëzakonshëm. Do të konsiderohet thjesht si një raport politik, siç ka të bëjë me qeverisjen qendrore dhe jashtëpak si një raport i një qeverisje vendore. Ky është gjykimi im. Ka të tjerë që gjykojnë ndryshe. Unë besoj që zgjedhjet lokale sa më shpejt janë domosdoshmëri. Zoti Mediu, faleminderit që ishit në studion ton. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët. Shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.